Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se takohemi në emisionin Pusho Shqiptar. Unë shpresoj që na keni ndjekur edhe në transmetimin e parë, pasi një udhëtim mjaft interesant ishte ai dhe në ujvarën e Selcës, në njësinë administrative Kelmend Bashkia Malësi e Madhe. Ndërsa kësaj radhe do të kalojmë në Bashkinë Shkodër. Ka qenë një nga udhëtimet më të mrekullueshme që kemi realizuar deri tani. Ju do thoni në Bashkinë Shkodër Kozeta nuk e di se çfarë vendi ka mbetur pas zvuluar. Dhe do thoja që vënde ka jashtëzakonisht, sidomos në Bashkinë Shkodër, edhe duke përfunduar edhe në Bashkinë Gjitur në Shkodër, një atë të Bashkisë Malësi e Madhe, kemi dhe bashkitë të tjera. Dhe për t'ju shuar më shumë kureshtjen, të cilën jam shumë e sigur që ja kam ndezur, megjithëse ata që kanë qenë të vëmendshëm kanë ndjekur edhe spotin publicitar që është transmetuar për gjatë gjithë javës në ekranin e TV1 Channel. Po ju them se sot do të zbulojmë një shteg të ri që vjen për herë të parë, jo vetëm në TV1 Channel, por jam shumë e sigurt që asnjë kamerë nuk ka shkuar për ta ndjekur këtë shteg nga fillimi dhe deri në fund. Në fakt shtegun nuk e zbuluam për herë të parë. Ky ka qenë një shteg që në shekujt e shekujve banorët kanë kapërcyer nga një fshat në fshatin tjetër për të takuar të afërmit e tyre. Por pas viteve 90, duke qenë se banorët u larguan për një jetë më të mirë, shtegu nisi të braktisej. Banorët vetë ta harronin dhe vetëm ata që ishin të apasionuar pasecive malore, që kishin rënjët nga kjo zonë, patjetër do ta evidentoni këtë shteg dhe ne le ta quajmë që udhëtimin e këtë shteg e bën për ta inauguruar atë. Dhe emri i shtegut për gjithë ata që nuk e dinë se çfarë vije duhet të ndjekin, është shtegu Shkodër Theth Lumi i Shalës. Një shteg që një i servitur mund ta bënte edhe për një ditë. Jo gjithë shtegu përshkohet në këmp, një pjesë do të bëhet me makinë dhe më pas 3 deri në 6 orë për gjithë ata që dëshirojnë ta bëjnë këtë shteg me të vërtetë të mrekullueshëm të jashtëzakonshëm që na ka lënë pa fjalë. Duke qenë se udhimi është mjaft interesant dhe përfshin fillimisht në Bog, pasaj në Theth, atje ku hym në njësinë administrative Shal, për të vazhduar më pas në Breglumi, në Shosh, në Pepsumaj, fshatin Pepsumaj dhe pastaj një udhim ecje në këmbë deri në lumin e Shalës që të çon në liçenin e Komanit. Pra është një rrugëtim fantastik i mrekullueshëm, tek i cili është mbështetur dhe realizimi i spotit kryesor të emisionit Pusho Shqiptarçe. Duke qenë se gjërat janë mjaft interesante në këtë udhim, duke qenë se ne kemi miq shumë të mirë që na shoqërojnë dhe që njohin mjaft mirë shtegun. Ne kemi ndarë të gjithë filmimin dhe materialin ton në dy emisione. Pra ne sot do t'japim pjesën e parë, thonë ndryshe të këtij shtegu, për të vijuar në pjesën e dytë ku do të jetë përqendruar më shumë shkalla e vështirësisë për ta përshkuar të shteg. Po kush mund ta bëjë këtë shteg? Çfarë gjësh interesante mund të shohin në këtë shteg? Qëndroni me ne dhe mos i humbisni sidomos këto dy emisione mjaft të veçanta, të cilat do të evidentojnë shtegun Theth Lumi i Shalës. Dalesa e parë për ne do të jetë patjetër Thethi, i trajtuar jo në aspektin e pozicionit gjeografik, traditave dhe kulturës, pasi ne këtë bëjmë vit pas viti, por për të sjellë një mendësi të re të zhvillimit të turizmit në Theth. Dhe më pas për të takuar edhe banor, kryesisht ata të rinj, për të kuptuar se cila do të jetë dinjësia e zhvillimit të turizmit në Theth. Ka gjëra shumë interesante. Edhe pse shkojmë vazhdimisht në Theth, ne gjithmonë zbulojmë diçka që nuk kemi qenë më përpara. Por çfarë kemi sjellë këtë vit në 2024-shin, emisionin Pusho Shqiptarçe për të gjithë teleshikuesit, na ndiqni në këtë pjesë të parë që do të përqendrohet kryesisht në Theth dhe në Ndërlys. Eksploratorët e natyrës sot kanë një mori informacionesh mbi guidat tek të cilat nuk kanë shkuar më parë. Bile në këtë drejtim, jo detyrimisht duhet të jesh i tillë për ta gjetur atë. Mjafton të jesh kureshtar dhe ta duash një formë të tillë të jetuari, që do të thotë, nëse ke pak hapësirë për të pushuar e udhëtuar, bëj gati pajisjet dhe zgjidh ose vetëm ose me miq, duke ndjekur shtigje. Edhe ne, si emision Pusho Shqiptarçe, kemi vendosur të ndjekim një shteg të ri, në cilin nuk kemi shkuar më përpara. Shtegu Lumi i Shalës e pam të publikuar nga gazetari njohur Gjon Gjeka në faqen e tij të Facebookut, ku informacionet që gjetëm aty apo kronikat që e ka realizuar prej 15 vitesh kanë lënë të kuptohet qartë pasioni i tij për të eksploruar vende ku homologët e tij vështirë shkojnë.
kam dashur me bashku deri në një farë mënyrë të punën me pasionin që kam për shëtitjet, sidomos në për Alpet Shqiptare, të cilat për ne janë vlerë shtuar, po ashtu jashtë është edhe xhevahiri më i çmum që Shqipnia ka. Jo çdo kush ka informacionin e duhur për të bërë ecjen në mal apo në ndryshe rëndom të thojmë anglisht hiking. Pra e kam dhënë informacionin e plot dhe të detajum, por gjithashtu kam dhënë edhe përgjigje për ato që nuk kanë qenë. Vendosëm kontaktet me Gjon Gjekën dhe ju bashkuam grupit të miqve që kishin vendosur të inaugurojnë këtë shteg. Në fakt ai nuk është një shteg i hapur kohëve të fundit, të kur përdore nga banorët e zonës, por i lënë totalisht në harres dhe i pashënjuar me vija orientuese. Duke parë detajet, ne do ta përkufizonim më saksisht shtegu Shkodër Theth Lumishalës Ragam Zemra e Ballkanit. Në fakt është shtegu ose nërshtigjet më të bukura që mund t'jetë në Shqipëri, është mesin e trekanshit Theth Lumishalës dhe pjesa e liçenit të Vaudesit. Gjithë me momentin më shkurt pak edhe për i stresit punës. Pa, e fike celularin, e fike! Pa dyshim, me besimin e plot tek guida këtu, besoj se dhe tjetë një ultim fantastik. Kënaqësi, kënaqësi, Titi, do të kemi dhe finalen tek ti, për ta sjellë në vëmendje të gjithë teleshikuesve dhe zemrën e Ballkanit, vëmendje që në unë sidomos e kam pikë të dobët. Shtegu që ne do të prezantojmë mund të bëhet edhe brenda 24 orëve, por nëse zbulon detajet e pafundme të vendeve, do të dashurohesh kaq shumë sa kujdesu të informosh të afërmit se ku ndodhesh që të mos bëhen më rahat. Që të jemi transparent me teleshikuesit, ne nuk kemi zbuluar pra një shteg të ri. Ai aty ka qenë me shekuj, por duke parë se sa shumë shtigje po promovohen, pikërisht ky shteg është lënë në harres. Te shteg e ka shenju, e ka pastru i ndjeri miku im, Ndoc Mulaj, i cili ka humbë jetën dy vite më parë në malet e Pukës, Borë, dhe nuk pati fati, nuk pati mundësin që ta inauguron të vetë sa ishte gjallë, por ky shteg, apo inaugurimi i këtij shtegut në një farë mënyrë është edhe një amanet i të ndirit Ndoc Mulaj, i cili ka qenë mentori im, ka qenë edhe udhërrëfyesi, jo vetëm për, është personi që mund ka ba mu dashuru me malet, por ka qenë edhe një mentor edhe njëtë, pasi e një fembre vitesh me ta. Kujtë në ultimi që kam bon Greci, diku që kanë pëse më të shtjerë se këta. Pa, atje ke qenë gjëndje tjetër emocionale, tani po shkon për të arktuar, atje ke shkuar nga halli. Gjithë materialin e filmuar vendosëm të ndajmë në dy emisione, pasi vendet që pam, në lam pa fjalë dhe duam t'ju servirim teleshikuesve, jo vetëm thjesht për t'i parë, por t'i nxisim ata për ta provuar. Po, çdo njeri me vullnet dhe dashuri për natyrën, e sidomos për vendin e tij Shqipërinë, patjetër që mund ta bëj këtë shteg. Na ndiqni në rrëfimin ton dhe do të bindeni. Sa ju premtoj që ky shteg pa dyshim do të jetë shtegu më i bukur në Shqipëri. A do të mos një emër? Dhe do të po është emrin e ka shtegu i Lumishalës, sepse ndjek pak a shumë rrjedhën e Lumishalës dhe janë dy hotspotet turistike më të bukura dhe më të frekuentuar në Shqipëri për sa i përket edhe territorit apo hapësirës që zënë, pra është Thethi dhe Lumishalës, Gërgjerë dhe Lumishalës, por e kam dashur me zgjeru duke bua tre kanësh bashkë me Lumin me liçenin e Vaudes, i cili në fakt deri në këto momente shumë pak është i shfrytzuar nga turistët. E ndërsa biseda jonë na i bëri 52 km, Shkodër Bok të pakuptueshme, imagjinoni vijimsin. Në fakt, ku do në shëqëroj një bukuri natyrore jarë zakonshme. Sjerojmë të leshikuesi se kjo uthim po realizohet në datën 14 dhe 15 maj 2024, pikërisht në fundin e stinës e pranverës e cila erdi këtë vit e ngrohtë plot gjelbëri me bukuri. E kush nuk do e bënte një ndales këtu, sa do të shkurtër, në vendin e quajtur Qafë Tërthore. Qafa e Tërthores është një kalim në njësinë administrative të Shalës, bashkinë Shkodër,
dhe ka një lartësi prej 1840 metrash. Ajo konsiderohet kufiri ndarës mes dy bashkive, Malësie Madhe dhe Shkodrës, e ndodhet pranë lokaliteteve Okol dhe Gjelaj. Këtu fjalët do të ishin të tepërta, pamja është vërtet parajs. Utharët pak më sipër mund të bëjë një ndalesë tek bar-restorant Buni i Bajraktarit. Nga këtu do të vijojmë edhe 16 km dhe i fshati turistik Thep. Për fat, rruga asfaltuar viteve të fundit bën që udhimi të vijoj i rehatshëm. Ja ku po i kalojmë rreth edhe skulpturës dedikuar studiuese së madhe etnografes Edith Durham, aq e njohur për ne në Shqipëri. Në këtë rrugë do të ndeshesh me mjaft turistë të huaj, kryesisht ata që kanë hobi udhëtimet me biçikletë. Duket e mundimshme kur mendon kthesa dhe pjersin e rrugës, por për ta kjo është një adrenalinë e vërtetë. Këtë vit në Thedh, turistët kanë nisur të vinë më herët se vitet e tjera, fal favorizimit të kohës së mirë, edhe pse gjatë dimrit këtu rruga ka nisur të mbahet e hapur nga bora. Nga këtu kuptohet fare mirë se Thethin e kemi afër, por nuk nxitojmë, kemi gjithë kohën përpara. Në Theth janë shtuar format e arktimit, jo vetëm biçikleta apo zipline, por edhe motorra për terrene malore në dispozicion të gjitha dëshirave të vizitorëve. Qëndrimi ju në Thedh kësaj radhe nuk do të ngjajë reportazheve të tjera që kemi realizuar, ku jemi kujdesur për sjelljen e një informacioni gjeografik e historik të detajuar. Kësaj radhe reportazhi ynë do të jetë krejtësisht spontan, takime me miq dhe marrje në një shtjen ndryshe për këtë vend. Çe ka gjaku nezëm? Po, ftohtë më këtë natë. Ndalesa e pare grupit ton do të bëhet pranë bujtinës Gjeçaj, një bujtinë e njohur në Thedh për mikpritjen dhe shërbime që ofron. Kjo është vizita jone e parë që bëjmë në Thedh dhe për më tepër po intervistojmë një zonjë të nderuar. Faleminderit, mirë se erdhët, mirë si ju pruni Zoti, si themin në Malësi. Mendova se do të jenë shumë pak banorët në Thedh, po shoh që sezoni turistik pas ka nisur herët. Ka nisur faktikisht që në prill kanë ardhur turistët e parë. Pavarësisht se ne vetë me 1 maj e hapëm këtë vit, por që duket që do të organizohemi që edhe të kemi sezon të gjatë, po edhe të hapim më herët vitin që vjen. Të parë që erdhën cilët ishin? Kryesisht spanjollë. A spanjollët këtë vit? Spanjol. A ta vinë gjithmonë? Të parët, jo, ka dy vitet e fundit që ka një rritje eksponenciale tek numrave të turistëve spanjollë. Çfarë kanë ndikuar te spanjollët? Ka një promovim më të mirë në Spanjë? Kam ndej duke i testuar dhe duke i kërkuar vjet dhe par vjet, po, si keni mësuar, po. Mendoja se kishim bë qeveria jonë ndonjë promovim në media diçka e tillë, por jo. Vetëm fjala goj me goj nëpërmjet blogerëve të udhëtimit, nëpërmjet miqve të tyre, por un mund të them që spanjollët kanë edhe ata male dhe janë necesa edhe ata si puna e gjermanëve. Okay. Që për ta tashmë Shqipëria është një destinacion, duke qenë mbase edhe prej biletave të lira të avionëve, dhe vinë dhe bëjnë... A, kanë shfrytëzuar këtë periud? Shfrytëzojnë, dhe më thënë gjithmonë... E ka për turizmin, linjat... duke qenë se ta nisën në prill, ju arritët shpejt e shpejt, sepse në Shqipëri është ajo që ne fillojmë një qershor, dhe deri të pak të në fund të shtatorit e shtynë disi. Thethi duket më herët, pra që ka më herët, shumë më mirë. Një 10 bujtina që janë më të mëdhaja, që mund ta kenë mbajtur edhe dimrin, apo kanë bërë pushime më të shkurtra, e kanë pasur të hapur që në një prill, dy prill. Ndërkohë që shumë prej tyre tashmë edhe me që nga një maj e mbrapa si puna ime dhe më hënë janë shtuar më tepër dhe pastaj në qëshorë dhe jemi në full kapacitet, më në kapacitetet të plota të gjitha bujtinat, rreth 70-80 bujtina që ka Thethi. Dëshirojmë të bëjmë edhe një vizit në ambjentet e brendshme të bujtinës. Kjo është një nga domat tona,
një shtekulla tradicionale. Sa më pëlqen aroma, si ka mundësi që ka një herë në radhë të parë një aromë kaq të mirë? Është aroma alpine të natyrës. Pra ti nuk e vendosur aromatik dhe mban dhoma një herë kaq të mirë? Po, se gjatë ditës i lëm të hapur, tani ndark i mbyllim për të qenë fresh, por janë aromat me spishës, ahut dhe gjithë. Fantastike kombinimi, kombinimi i tyre. Vjen mirë. Po. Ka një përkujdesje të admirueshme në çdo detaj. Tradicionalja harmonizohet më së miri me drurin këtu. Jemi munduar ta përshtasim tradicionalen duke marrë edhe tekstilet e grave të Shkodrës dhe duke i kthyer në një arredim sa tradicional, sa komfort, sa modern dhe presimi për cilën çdo ditë. Bravo. Pra këtu kemi punime artizanale nga Shkodra. Po. Po më pëlqejnë dhe ngjyrat që keni zgjedhur për arredimin dhe elementi dru në çdo cep të tij. Por, si paraqitet frekuentimi i bujtinës këtë vit? A ka ndikuar koha e mirë në nisjen më të hershme të fluksit të vizitorëve? Nga jo, në përshkak të fluksit turistave që ka Shqipëria, e kam goxha të mbushur dhe me zor gjen një ditë në muaj në vazhdim. Pra mund të kem akoma disa dhomat lira për ngusht që presin të mbushen, por që për 2 muaj në vazhdim jemi plot. Pra kanë prenotuar, këta që prenotojnë kryesisht nga janë? Këta janë Gjerman, turisyn tradicional, edhe së fundmi kemi shumë edhe Spanjol. Spanjol, pastaj të gjithë komësive, Holland, Denmark. Ky prenotim ka që i hershëm, për 2 muaj pra që jeni full dhe vetëm thjesht janë pak dhoma që kanë betur për gushtin. Pa. Është më mirë se sa një vit më përpara, apo kështu, ky trend është? Jo, është më mirë se i vit përpara, se në qofë se një vit përpara unë kam hapur dhomat nëntor dhe maji nuk ka qenë plot. Këtë vit e kam hapur bookingun në janar, fund janari dhe brenda muajit u pa një rezervim eksponencial, domethënë sa thash, shiko, pritet se do mbyll pa ca dhoma për ngushtë, se duhet i themi po në herë miqve dhe dashamirësve shqiptarëve, klientave tonë besnik. Ky vit mund të konsiderohet sërish plot sfida për bizneset në thellë. Kur bëni planet, çfarë do të jepni përparësi këtë vit, sepse e dikton pak a shumë tregu në turizëm? Çfarë keni menduar? Këtë do ta kemi shumë parasysh, sepse kjo preferohet. Gatimi dhe shërbimi. Këto janë dy pikat më të forta që sigurojnë klientelet. Kërkohet dhe pretendohet, jo vetëm në Alpe, po kudo. Është një zgjidhje punë kuzhinierë, se tani hajde të gjejmë staf në këtë periudhë. Po pra, këto janë sfidat tona. Pra, a mundemi ne të shërbejmë më mirë se një vit më parë? A mundemi ne të kemi akoma një ushqim apo një varietet më të madh edhe të kuzhinës në Alpe? Duke qenë që tradicionalisht dihet që Alpet tona kanë pasur vetëm mish dhe bylmet, por ndërkohë që të huajt janë shumica vegetarian, jemi munduar që të kemi kuzhinier. Ke gjetur ndonjë kuzhinier të zonës apo ti po ja merr dorën kaq mirë dhe jemi një menaxhim të mirë. Jemi një menaxhim familjar. Kuzhinieria që un kam fatin të kem prej 2-3 vitesh është e afërmja jonë që është trajnuar dhe është rritur në punë gjatë tyre viteve dhe tashmë ne e dim rutinën tonë dhe din edhe recetat e gjyshes dhe ne ofrojmë pra gatimet e zonës. Gatimet jo se do marrim ato italiane të cilat italianet absolutisht jo, por ne mund marrim. Jo, nuk ofroj as pasta as risotto, ofroj pilaf, ofroj oriz në furrë me pul, juftat shqiptare. Pra mundohem me gatime. Që duan peshk për shkakun do thes. Si i përgjigjesh ti? Un nuk e mbaj peshkun, por un kam futur gatimet shqiptare, që domethënë nëse në Shqipërinë kemi speca dhe patligjana të mbushur, nuk janë të Alpeve, por janë të Shqipërisë, Shqipërisë mesme dhe me që turistët janë një përqindje rreth gjysma e tyre vegetarian, ne duhet kemi gatime që janë të nivelit të vegetarianëve pa mish. Dhe këto i kemi futur, pasta jo byrekët, jo mazat, jo flit, të gjitha këto janë edhe këto pjesë e gatimeve vegetariane dhe jemi munduar që të kemi një varietet menuje gjithmonë lokale, tradicionale, që të knaqim kërkesat. Sa kohë ke që punon këtu? Unë kam 3 vite. 3 vite. Ku banon? Nga je? Unë jam nga Tropoja, banoj në Tiranë. Jam mes këtu.
Okej, ti je kuzhinjerja, parsorja do me thënë. Kështu thonë. Okej, sa kohë që po punon sot? Se kjo busjeshtja po më vjen çudi që e ke në orën 8 të darkës. Që me mëngjesin, me drekën, me darkën, ja, po vazhdo. Okej, disa nga specialitetet që serviren këtu, ose më sakt çfarë kërkojnë? Tradicional jam. Tradicional, ja, sa kapim. Pra pjesa e fritit. Këtu, ha? Okej, ja këta që kanë ardhur nga i kemi? Da, nga Italia, nga Spanja, nga... Ku dush, gjitha ndaj. Unë nuk merën shumë se nga vinë, thjesht shërbej. Ti shërbej e përqëndruar këtu. Ti ke atë më kryesore një, dhe ja çfarë byrek çajre e mirë që vika këtu? Bravo. Ja këtu, për shumë, çfarë kemi ne? Kemi mishqingje, në fort. Mishqingje, ja, në fort. Ja, dhe që ka njerë. O, sa mjerë. Është sfid me vete që është ja stafit, se i hedhim kërkesat në Instagram apo në faqet e kërkimit që një janar që ne t'i sigurojmë për sezonin. Ndaj po e pyesja dhe kolegun që e ka gjithë vjetor që si ja bën, por që edhe nëse e kemi gjetur nuk e kitë garantum. I pëlqej, si pëlqej, u lodh, su lodh, pavarësisht se jemi mundu edhe me qenë shpërblyes si që kërkon koha edhe me rrogat, apo mu mundu me vënë edhe orare që mos jenë si dikur që punonin 16 orë, por që të kenë një 10 orë apo 12 orë të alternuar me pushim në mes, dhe kështu, por prap nuk e ke atë sigurin që po të rinë gjithë sezonin, apo ekziston kjo frika. Që do thotë punëtorët nga do i marrësh, nga do vinë? Neve si struktura të vogla, nuk arrim që të marrim punëtorë nga jashtë, tipo Filipinët edhe kështu. Është zgjidhur gjithmonë me vendas, qofshin këta nga veriu apo nga jugu, por që kërkon kohën e vetë, ta gjesh, ta kërkosh, ta joshës, se tani bregdeti ka më shumë fluks, mbase ka dhe rroga më të mira, këtu ke më pak fluks, pra numra më të vegjel edhe të restorantit, se sa një restorant bregdeti, por që dhe rrogat janë lehtësisht më të ulta, por që... Jemi shumë kërështar të dim, një pak, sa shkon një pak dhe një kamarieri këtu? 700, 800, 900, pa bakshishet. Po, dhe me sigurime, paktën sigurimet minimale, që themi që... Pra i ka dhe fitin e garantuar dhe ushimin e garantuar? Po. Dhe këshu kanë vajtur, le themi, çmimet e tregut, dhe më hëndë sepse në qofse dheri vjetë ishin 600-700, si vjetë pa 700, 800, base 900, dikur që ka eksperiencë që thotë, unë di, bëj, përbaloj. Kanë kualifikim këta që vinë? Kualifikim është vetëm eksperienca që mund të ketë për shembull 5 vite, 7 vite në për restorante të ndryshme. Patjetër, ëh. Sa mund të ketë i provova të dy. Po, e provova dhe vjet që të kem një student që mësova rishtas nga fillimi vet për gjithçka. Si vjet është ta provoj ta kem dikë më eksperiencë, ndryshon ajo qasja, në mikpritja, shërbimi, shpejtësia. Ndërkohë është përcaktuar nga do vinë, do kemi nga jugu. Pa tjetër që do kemi nga jugu, ndim së guzhinjeri im vjen nga Vlora, dhe është viti 2 që vjen dhe me dëshirë, dhe më tënë, që... Ja, që përë është kjo? Burek, me spinach, po. Me spinach, po. Po, sa e mirë dhe e shishme. E të kësa kemi marrë një informacion të parë të funksionimit të bujtinave në thellë, i rikthehemi qëllimit të udhëtimit tonë, promovimit të shtegut, Shkodër thellë lumi shalës. Nuk është thjesht vetëm qëllimi i inaugurimit shtegut. Kjo është, do thotë, qëllimi vetë është edhe njohja mes bizneseve. Sepse biznesi i turizmit du të funksionoj si një rrjetë. Ma në në marrë shumë herë shamull si rjetën e peshkut që është dhe thotë mramë me Benin ishim në Velipoj, në Bregdet, kena hajë drejtë në Ragam, të zemra Balkanit, kena pi kafe në Pedonale, në Shkodër, edhe sonte po darkojmë thejf, në zemrë të Alpeve. Pra e nesër nisini për rrugë. E nesër do të bajmë ultimin që do të shkojmë tek Eagle Land në Lund Shalës, edhe dy hotspotet më me famë në Shqipëni besoj që janë Lumi Shalës edhe Thefi. Në fakt, pavarësisht përpjekjeve e viteve të fundit, turizmi shqiptar ende nuk është plotësuar me gamën e gjerë të shtigjeve turistike që ofron.
Paketa turistike bazohen në një grup vendesh të cilat përsëriten nga viti në vit, duke e bërë vizitorin të mendoj se kaq janë bukuritë në Shqipëri e të planifikoj udhime diku tjetër. Ndërkohë, promovimet e tilla hapin horizonte të reja. Mbrëmja tashmë ka zbritur në thellë. Na presin te bujti Napolia, një ndër të parat dhe më të njohurat në këtë vend. Gjatë natës, për shkak të errësirës, vetëm kishën arrim të shquajmë kur i kalojmë pranë. Bujti Napolia ka një jetë aktive edhe në orët e mbrëmjes. Ajo është tepër e frekuentuar. Kujtojmë pak vite më parë një mbrëmje të gëzueshme me pjesëmarrjen edhe të mjaft turistëve të huaj që kërcenin nën ritmet e valleve shqiptare. Pavlin Polia ishte një ndër pionerët e parë të futjes një fryme të re të zhvillimit në thellë. Por, si do t'a vlerëson të ai deri tani rrugën që ndoj që bujtina pas kaq vitesh? Besoj që ka dalë edhe për tej pritshmërive, jam i gëzuar që ka pas në rrugë tim sukseshëm, jo vetëm për mu, po për krejt Alpet, si temi njerëzit, edhe ata që ishin skeptik, tashma janë optimista, përpunojnë, ecin përpara, po zhvillohet zonë, është si çdo. Po revitalizohet, që është shumë e rëndësishme për krejt këtë zonë. E ke pritur që do të jetë kështu në këtë nivel që është sot apo jo kaq shpejt? Jo kaq shpejt, por kjo si duket është fenomen internacional, njerëzit po kanë shumë nevojë me dalë në natyrë, me kanë në kontakt me natyrën, është shumë e rëndësishme. Prandaj unë gjithmonë kam pa një anë dhe klienta që na kanë dastuar një farë mënyre se ju pëlqen kjo rrëmuja, temi kjo thjeshtësia e këto gjanët, po a i ezagjeruar maksimum. Na bëm përshtypje një kamarier që gjejmë këtu, i busqeshur vazhdimisht me klientët, gjë që rallë e gjejmë në veriun e Shqipërisë. Unë jam prej dukazinit prej lodave Charles, Lin e Lea Tinelli. Po me banim? Me banim jetë në Shkodër. Në Shkodër, a? Dhe tani ka ardhur për sezonin këtu, o? Sezonin turistik. Sa ku ke që ke filluar punën? Një muaj e parë. Një muaj e dhe. Është hera parë që e bën këtu punë, apo jo? Ja, e ushtroj prej 4 vitesh. A, prej 4 vitesh? Te njëjta bujtin këtu te Polia? Jo, ne për edhe ne për bujtina, tjerë ndryshme. Ja vlen të punosh në bujtina, në thet, me të priu? Ja vlen, por edhe du të me dita se përse të kush njërës punon, a edhe. Pra ka të bëj shumë se sa aty ku punon. Bukur, si të duket puna? Una shumë e mirë, njerëzit shumë mirë, dhe me thanë, pëlqen puna e kam a jere në restoran, pëlqen. Kam përshirë që dhe me anglishtën do t'jesh mirë, jo vetëm me shërbimi mirë, po dhe anglishtën. 100% nuk mune me t'a thonë, por mune na me a thonë ato gjona që na pysin në krejtë. Dukesh edhe shumë i thorë, pas i këtë buzqeshin që kryon kontaktin në ngrot me turistët, apo jo? Po. Na thojnë, më thojnë krejtë dhe më thonë ku ullën e si ka musisi e ka shqeshin e... Por, ko të bojnë komunikimi si uja pa tyne edhe ata t'jopin atë knasina, atë mirë kuptimin edhe... Dhe më thonë t'jopin edhe atë respektin. Okej, pra ti do t'jesh tu deri kur? A fërstisht deri në nënë. A, deri në nënë të orë, bravo, t'lumë. Pavlini nda një mendim ndryshe lidhur me vështirësinë e gjetjes së stafit nga bizneset. Në gjinë edhe në Shqipëri stafi mirë, t'jeshtë duhen paguar, e bëja për gjithë atë mëshit të paguhen ma mirë, jo t'njekum ato pararësit, bizneset e pararësit tona që abuzun në atë kohë kur kishtë shumë fëqi pëntore në Shqipëri, dhe sot njerëzit nuk besojnë ma, pra du t'jena na që paguajmë, të rikthejmë në dhe herë, në shqiptarët punojnë vanë vetë, mos të ke nevojë më shkuë punojnë dhe këtjetë. Pavlini është një herësh edhe një banor rezident në thedë. A i qëndron këtu me familjen e ti dimër verë. Kjo i jep dorë të njohë më mirë funksionimin e turizmit në thedë. A i shprejt optimist për ecurinë e turizmit këtu, pasi po përmirsohin dje shumë kushtet. Është shtuar gama e arktimeve që ofrohen. U fol për tapijat. Më në fund do kemi tapijat, më në fund të pronës tona, po është një premtim që u tha ashtu.
Po jo, kanë fillu, do... kan fillu punën kan teren, po janë popunojnë edhe gjatë që ditë sotshme për krejt matjet në teren, momentalisht e shpijave, të banesave, edhe pas taj shpresojnë që do të fillojnë edhe tokave. Po, kjo e më lirë shmëri të zgjeroni aktivitetin, jo ato gjoba që vinin e shtove një meter ke dalë jashtë të konturëve? Po, ideja ishte që ti nuk kishe një strategji me ba një plan si, si duhet, se o do kishe frikë prej policisë, o do kishe frikë ku me gjithë financimet e gjanat, besoj që tash se ne do të bëhen me, me kohë, besoj që ne faktën do kena edhe financimet projekteve internacionale të tyne, sepse si shduket me ato që u bënë për x vene dolen fake, nuk ashtu, kështu që këtu të paktën ka turizm e ka edhe punë edhe pse mos financohet, mos kemë grante e pse gjanash. Ne vërtet jemi më 14 maj, por darkave zjarri këtu ndizet. Kjo e bën më emocionues qendrimin. Hajde kjo flevdo krishte me së brulli zoti, e përja u zomare mirë tanëve e sezon të parë për të tanë e zotë. Nga tjeta, e a valit. Mirë së gjemë. Gjuar. Me një bujari të madhe, sofra është mbushur plot me gatime tradicionale të zonës. Shtoi kësaj edhe mikpritjen pa kufi. Dhomat janë të shumta dhe me kapacitete të bollshme, është kënaqësi më vete të kalosh natën në një dhomë të ngrohtë, kudo me lemendru, si shtëpiz alpine, edhe pse ndodhesh në katin e tretë të bujtinës. Ja dhe një pamje e mrekullueshme që të pret kur zgjohesh pas një nate të kaluar në bujtinë Polia. Është tepër i qetë në mëngjes. Një vese lehtë të shiu i ka shtuar së tepërmi tonalitetin ngjyrave, ajsa ke kënaqësi ta soditësh gjithçka që ke përreth. Lëvizjet janë të pakta. Aventurierët e shtigjeve të largëta janë nisur. Të tjerët e marrin më lehtë zgjimin. Ne do të bëjmë pak kilometra deri në fshatin Ndërlys. Kemi përshkuar disa herë këtë rrugë të asfaltuar vitet e fundit, por sërisht na vjen keq që përmaset e saj nuk janë as pak normale për ndërrimin e dy automjeteve. Rreshitjet e gurve këtu vijojnë të ndodhin dhe nuk ka asnjë rrjet mbrojtëse. Ngushtësia e rrugës të dikton edhe shpejtësinë, e cila nuk duhet të jetë më e madhe se 20 deri në 30 km në orë. Do të bëjmë një ndalesë tek dy shtëpia alpine të mikut ton, Tom Bungaja, një burr i fisshëm e punëtor, i cili dikur ka punuar edhe si drejtues në shkollën 9-vjeçare Ndërlys. Tom, më të mirë sa nxënës ka pas? Ka pas 180 nxënës me dy lagje tjera. Për cilat vite flasim? Me rreth vitet 85 deri te 90. 90. Tani ka shkolla aty, shkojmë. Jo, nuk bën fjalë. Asim fëmijë më. Jo. Ti ke dalë në pension? Po. Dhe mi që ke dalë në pension, je futur rrugës së turizmit apo jo? Rrugës po në vendin e babës së gjyshit. Kam menuar bëj të dy objekte, po. Vetëm se e kemi pa letra si gjithë zona. Po erdhi kryeministri këtu. Po shpresojmë të marrë. Fjalët i ka shumë të mira, shpresojmë që
bën realitet. Që të bëhet realitet. Ti ke ndërtuar këto dy, si quhen këto? Dy objekte shtëpi alpine. Shtëpi alpine. Po. Çfarë kapacitete kanë? Po, s'kan vetëm nga një shtrat. Aha. Në rast nevojës edhe një divan mund të kthehet në shtrat deri në 4 persona për shtëpi. Pra mund të banojnë 4 këtu dhe 4 atje. Po. Vetëm... Do e menaxhosh ti? Po, do e menaxhojmë bashkë me gruan, por aha, për momentin ala nuk i kemi në funksion. Po mirë, këto u bën me pensionin tënd? Po, sigurisht pak me pensionin, me rezervime, edhe me kredi në shtet. A, i futur dhe kredis për t'i ndërtuar? Kam marr rrëth 20 milion kredi në shtet. Për t'i ndërtuar këto? Për t'i ndërtuar. Po, shumë bukra pas kanë dalë. Po, fëmit, për momentin gjana bukra. Ku janë, ke fëmi? Kam një djalë. Mit, ku ndodhët ai? Për momentin në Shqipëri ashtë vazhdojnë punën, ashtë në zonë në Gurizi. Pra i punon në ndej, ti ke dali mjek, pavarur, djali është bërë mjek, ti e bërë këtu biznesmen, apo jo, a quesh i ti? Jo, me këta nuk mund quesh biznesmen. Si të quesh kur i ke marë 20 milion zot? Janë thjesht ma tepër për pushime për vedi. Shumë mirë. Shumë mirë, shpesim që të ketë edhe vizitor, tokë pas ke mjaftë, ato dokumentat që i ka një qikë problem, por letë shpresërim se do të bëhet. Shpresërim që do të dalim. Do të bëhet realitet. Shtëpizat janë arreduar në një mënyrë perfekte dhe mjaft romantike për ata që duan të kalojnë pushimet të paharueshme në këtë vend. Pranë kanë lumin, rrugën, malet, shtigjet për të vaska apo dhe të kësyri kaldër. Nuk mungon asgjë qoftë edhe për një familje me 4 anëtarë. Relax si vërtet, edhe nëse zgjedh të qëndrosh një natë vetëm këtu. Pushon në vendin tëmë në Shqipëri, pusho shqiptaqe. Kur vendet të tila natyrore ndërthuren në objektet e vjetra që u kanë rezistuar kohrave, japin imazhin më të dëshiruar për vizitorët. Kur të pyta këtë qarë punë e bënë, u mendova se para gjykimi i përpashëm ishe që ti e kamarier, se imë su moshat të reja. Si na t'ingulloj, ajo që ti ishe përnar? Po, isha përnar, po. Jam përnar, ko njësë e kam njësë dhe më thënë para disa viteve, e ko njësë baba jem, edhe e kam marru për sipër, punoj me turizmin, po, avash. Po, tani jemi prapë të kjo habia që ti e përnar. Qarë moshe ke ti që e bërë përnar në të moshe? Unë kam moshe në 19 vjeqë. 19 vjeqë? 19 vjeqë. Dhe baba i ka besim që ti e menaxhon më mirë? Paj, ka pas besim për deri se më hajnan. Bukur, ti mbulon cilën pjesë të aktivitetit këtu? Mundaj pjesë në rezervime dhe mund të shaj bëllë i fije pak si kamarier për të ndimu. Merë ma shumë rezervime këtë punën kështu. Bravo, me këtë teknologji që prindit ta sikur të alojnë një qik, po kjo është zemra e aktivitetit, të? Zhuhën e huj, anglishten, edhe komunikojnë marë. Si rezervojnë, të me thënë në qfar adrese dhe si konkretisht? Rezervojnë për shumë në faqin e lokalit, barë se në Larzena, në e-mailin e lokalit, asë në numërin e telefonit. Ti komunikojnë shumë mirë në anglisht? Komunikojnë mirë. Ok, dhe merë zhvesh, bëhe prenotimi dhe ata vinë këtu? Po, normalisht, bëhe prenotimi me data, t'jep datën, edhe ai vend thjesht këtu.
Po, përgjithsisht turistët e kanë atë kulturën e rezervimit, po, kanë ndonjë problem, ti duhet të rish shumë i buzëqeshur, i ke këto? Normalisht, normalisht sjellja duhet shumë e mirë. Ashtu është parsore? Mirë, po, pasore, me korreksinë e rezervimit janë shumë të mirë, në atë moment që ta konfirmojnë, atë vinë, edhe janë shumë qeshën, normalisht korreksia duhet. Janë shumë kënaqën, janë shumë kënaqën në atjes. Po, ne jemi ende në maj, do me thonë, por rezervime ka njësur... Ka njësur rezervime që tani, shumë mirë, vetë mirë duket, ta shohim vazhdimin e kohës. Gjovani thotë se janë 6 antarë të familjes së tij të përfshirë në biznes. Tani, kur vjen puna për autoritetin, ti e qonë zërin tani, se ti e pronari apo babajnë e tretë? Alin që ko bazë, këta s'ko më digjohë. Mija është më marrë vesh, po që u zonin. A, është të depra. Zakonisht që ta shisë më kajrë rjastis me që u zonin, asë mu asë babajt, dhe më thani jena marrë vesh fix. Okej, okay, kanarë që kju nga Lushnja, nga Vlora, se ti nuk gjendot staf? Jo, i kam marrë nga Shkodra, kam gjithë staf nga Shkodra shumë mirë. Po. Ata që i ke marrë nga Shkodra, e kishin gjyshin dajën këtej, se nuk e di tani, ata që janë për këtej, se kur shkojnë në punojnë në Velipoj, këse problem kam? Aja problemi është, pra, se ata si janë për Shkodrët, vinë e punojnë këtëm. Vinë, po, se ju duke thethi mrekulli, edhe punojnë ashtë edhe knaqëmi që. Edhe bojnë një fjeturizm, edhe morën rogën, edhe dojnë knaqën. Dresa, ata që kanë gjyshin këtu, gjyshen e tjera, shkojnë në lodhe raskapiten, këthejnë, thoj, zasklever, të atyre që janë në Velipoj. Ashtë të nullë, përgjithsi. Shkojnë për detin dhe ata. Shkojnë për detin. Janë gjime malin, shkojnë për detin. Bizneset aty pranë janë pregatitur dhe sistemuar mjaft mirë. Ata janë përballur tashmë me valën e parë të turistëve që në muajin prill, po ashtu në shërbim dhe tyre kanë bërë përmirësime të dukshme. Energjia është drejt përmirësimit. Po. Se janë të i punohen linjet dhe këta se janë, nuk janë kanë mirë, janë të i regullu, dhe më thanë. Me i vumë të të shtyllat e dritat e... Ma mirë se vjetë ashtë. Ashtë ma mirë se jetë. Ka kone e hapën dhe me thanë gjatë dimnit. E dira o marrë të tha, i lajmë mirë. Ashtë dhe lajmë mi do bëtë realitet, si me ndonë ti? Unë besoj se po. Okej, okay, pra ne do kemi së shpejtë. Se ato që i ka thanë, a i ka majtë. Ashtë dhe. Ti do kesh tapin. Na shpresojmë. Në momentin që ke tapin, do ndryshosh gjë tjetër apo thjesht do të ndihesh më i qetë për këtë që ke bërë? Ja, ndihesh më i qetë, dhe mundesh me bërë me marrë lejen e energjisë, dhe mundesh me bërë i dhomë, mundesh me mundesh me thënë se jam pronar. Po. Se deri tani se pronar po certifikohet nuk je. Jam kamarieri këtu. Jo, jam punëtor. Jam punëtor. Po ne 8 orë iku me bëvit kush, nuk jam këtu. Ah, okay. Sipas parashikimit pritet një sezon mjaft i mbarë, shprehen banorët këtu. Okej, okay, ti ri më shumë se gjysmën e vitit tu. Po. Gjysma tjetër kurri ti? Për shembull, dalin bëjnë një pushim për veti, dalë kështu. Pushon në dimër? Pushon në dimër. Një muaj, se 11 muaj e maj të hapën përgjithsi. A, 11 muaj, dhe me thënë tjetër në këtu? Po, ti i shëputur nga metropoli këtej, Shqipëria, jetoj më shumë, po. Se kam në dhe bujtine, në dhe këtë pjesën këta. Po, po kjo jeta këtu, dhe me thënë nuk të ka izoluar pak, apo ja? Jo, as pak. Jo, as pak. Se e gjithë mund në aktivitet, në punë, në komunikim me njerëz, dhe nuk e asë i problem. Po, të mesme ku e ke bërë, shkollën e mesme? Ja, kam përfundu në shkollë. E ke përfundu në shkollë, pra e ke përfundu dhe tani ti e këtu, 11 muaj, nuk e mërzitu fare. Ja, së mërzitim asë. Për krijuar një raport si a bën ti me një vajzë për ta njohur se ti pun po. Rrin punë edhe kemi më pa vazhdim e kontaktojmë pa problem. Që do thotë ti do të kesh një histori dashurie me gjermane, angleze se ato. Ma mirë me shqiptare, vini po. Ja. Ka thënë baba po e do ti shqiptare. Jo, mami është shqiptare, më interesa si kena pas. Okej, okay, kjo më pëlqen. Por ne që vim nga qyteti këtu na duket parajs. Mendoj më të mirë, por ndonjëherë mund të përballemi edhe me të papriturat. Për shembull, me aksidentet natyrore. Gjovani më bën shumë përshtypje fakti. Ja u smur dikush, një turist. Si ja bën ju këtu, këtu spital s'ka një apandesi, qërë ndonë? Për shembull, për çdo problem që ti jetë, të thjesht mund telefonosh helikopterin dhe kjerë në çdo moment godi që t'vinë. Dhe më thënë cili numër i bjeti? I bjene numër të helikopterit, shëndetësisë. Pra juve ju a kam dhënë, të gjitha subjektet e ty ju kam dhënë një numër? Numër në shëndetësisë, po edhe thjesht e ke gjithmonë 24 më hanë në punë. Po, sa vanon kjo që të vijë kjo helikopteri? Maksimum vanon 5-10 minuta. Ka shpejt vjen? Nuk vanon ashtë. Dhe më thënë kjo është gjendje diku afër që qëndron? Po, është gjendje për shembull në Shkodër, kanë pikat që mund të vinë domethënë deri këtu pa asnjë problem.
janë gjithë shëmbë. Pra, vjen në dispozicion një helikopter që në rast të mundjes vjen e merr të sëmurin dhe askush nuk stresohet. Sigurisht, sigurisht. Gjithë shëmbë është në pantë. Pa, dhe asfalti është, ka dhe rrugën toksore. Ka në rrugën toksore. Më pëlqen kë 10 minutë, 5 minutë. Po, 10 e saktë, 5. Ashtu ka në gjithmonë sa herë ka në me të kontaktu, ka në. Ja, shumë ato një rast, çka ka ndodhur një herë. Një rast që ka po hëngër të syri ko alter hipersëngjarni. Atë sipër, ashtë kena telefon në helikopterin dhe në moment që kërë ka shkua ullë atë të syrje, ka marrë dhe ka ikë. A dire ti ka shku? Ka shku, pës janë, janë, po po, ashtë. Këmba nuk ju prej? Ja, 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 ashtë në shumë janë, gjenë për sekt. Si ka, kanë, ashtë. Ta një ti mua më fu dhe frikën e diti që unë do shkujt e lumi shalës, do më dhe me gjatë. Pas ka, jamë në më dalë në gjatë, jamë as dalë. Po dhe dole në mos i gasë ma. Po fisi ju, jonë kush, unë ti bje në qatë gjerëprit, gjerëprit mos për bjerë mua. Ja, ja, nuk. Ja, të lutë, në bisiko me gjerëprin që janë këtu, nuk ka marrë për qetë, nuk ka marrë për qetë. Nuk, e ke të sigur nuk prek. Me gjithë se po më pëlqen një shëtitje me helikopter, po jo për qetë. Po jo për gjerëprin, shëtitje për qetë. Për qetë. Ne do të bëjmë dhe një vizit tjetër në Ndërlys, e bujtina e Det Mikës. Një personazh i njohur edhe vitin e kaluar në emisionin Pushosh Shqiptare, pasi pavarësisht argumenteve mendonte se isha një gazetar e zyre. Valla ka ndëruar mendim? Gazetaria me hapti. Po shkoj, nuk ka rësi ajo punë. Se më ka akuzuar atë da gazetar e zyre, tham jam edhe malit. Nuk i hap fjalë më le. Për çaj kom thonë dhe për hap fjalë. Për çaj kom thonë. Hajde pra. Ja, atë rrenit vin me mua të shkojnë njerëz, çe të ti shohin ato me kom se tan flasin. Ton flasin për e nejën. Sot a ka del mollë shumë. Ja, ja, dhe kërë ministri për e nejën voli, ku kush ne nuk voli me që e i thanë. Po mu, ku ma njef zyrën ti që më thu gazetare zyrën ti? Ku ma njef? Ku e kam zyrën? Pa e djerë? Ty të njetë në Shkodra, edhe për të Shkodrës. Po ja, nuk do të me dhonë që a nuk të kënë. Se këna po asë një kënë thonë, e dërë shtirpë, unë nuk e dua. A shtirpë, thas me dyjela. Tash me tilon dyjela, ty o shumë. Po ku e diti që jam zyrët? Pse u dashka me dal me ty një zërës që nuk mos quem zyret? Hajde shiki, hajde ti, hajde, ku kesh e ti ti? Gjema mu e fshet, si kesh e ti me kom tua vesh me makinë. Po ti s'ke qëm pas meje që me mpa. E, duhet marrë ti mas mejet. Pse marrë dhe mas e? Hajde ti mas meje. Pse marrë Shqipëria syri kalter e thefesh, pa ka me tjera. E di shatë duka gjini. A din ku i bjen qërë voda? E, shiko, mu e di ku të qërë voda, te pelina, e delvina, e kësa mili. Vios, a kesh ku me herë. E lër vios, kom kenin vios. A ki ba rafting ti? Po i kom ba mre, e kom ba të të na. Edhe prap jam zyret? Ja, ja, prap jam zyret, nuk ja fjallt. Nisa funi, në 2004 nuk ka pas kur e shpi, 55 shpi e s'kam kënë të rejtë. Kur i kena pru me gete zinë Gjermande, gizi në kënë gjithë në të kohë, tonë shatë më dhëtë ne, të tonë pa shatë më dhëtë ne shashen. E lëngë? Jo, jo, i kom të të lëbohë për bollë. E le, ato, turizmi në Shqipënje ka pru Gjermania. E le drejtësin dhe pru vjen Amerika, për tjetë e konë Shqiptojt, jena veç me hangar me nejë. Ja mos sa punu keni këtu. Kush? Kena, kush ne ata ne kanë bën me punu. Kush e pruni asfaltin? A ka vjen. Kush e pruni? Po me ti ju mos mas me gjen ju me këtë. Bashka zotin me. Në pamjet të parë ti e përshtypin e një njeriu që gjithmonë qëndron i revoltuar, po pastaj kupton humorin që ai përdor me miqt. Ja, rosh, rosh, po rosh gjeldek, po ka mi aty, ka ofutën, po gëri ferë, pse ka desht, e dhe kjo ka një mos me prejt fëtoftit. Gjitë që ahi, edhe kafshë e gërë shko në shpillë. Edhe kjo po e ka shku e ka hi për mos me e ka gëria ashtu vetë. Edhe është futur aty. Po fut vetë, kjo fut vetë. A duhet dhe lështim, frikë ferë? Ja, ma hjeko. Hjeko, po ka njek e ka njek vetë. Edhe të rejni, a kje po pishat rubullin malë. Si sa lekel që rajen me shku me gjithë ushqimin. Ote, da ti shofi fjetë durët, partë zotën, durët. Qëre, durët, qëre, të në kohëllë, qëre. Po ta një këto durët, sa po bërë dhe, ku i bërët sopi? Po tu i pënu, e. Tu pënu. Po. Cilët janë punë që bënd t'i këtu? Punët?
Me të kalëzo punë, apo po shku, që në bosh, që shenë pes? Që shenë pes? Që është me gruto me bashkë në bosh? Që në red, pa thasë, o me gruto e me. Ta shë dhe gruja go ati... Mosu anko, se e ke shfrytzu mirë. Po ta shi toka? Ashtë i gjirë pyrsh. Po, toka. Tokën kom jil patatet, kom jil përimet, edhe si mjetë ka kanë ftoft. I grime, muet veret zetë, po ta shë mori grime ftoft, atër mjeli misër, fasulle, karota. Pra ti nxjerr ushimin e vitit këtu apo jo? Apo po, nxjerr edhe pejtorista këtu. Kom gati një hektar të kam. Ç'a blen në Shkodër ti? Krypen. Po. Domate. Ja, i bëj këto vetë. Domate bëhen në thes në këtë klim? Po 500 metra bëhet edhe fiku këtu. Po bëhen me vones ato. Bëhen ku vit tjerë ku pas lësera. Edhe sera. Po më kanë pani mua shoqëta Gjermania. Bukur, pra ti vetëm kripën blenë në Shkodër? Asgjë tjetër? Mjellin? Mjellin grune, blenë më lenjë. Po, okej, po që për tjetër? Ble Coca-Colën? Ja, nuk se sas Coca-Cola, as kur lej pjet nuk se so, vetëm raki e verë. Vetëm raki e verë. Edhe kose djatë, nuk kur njatë. Po, bukur, po diku që do në një këshu lëngë fruta, asha diqka? Që ku i ke dyqonë në hejtë mërë. Shkojnë e ble vetaj? Po, shkojnë e blejnë vetë nëse marrën vetë, pra të s'kom garanci jo. Pra ti u diabën shë vetëm verë? Verë edhe raki, edhe bilmetet, edhe që e bëj vetë, se për që të gjanë jo, pe provo në raki një komut. Dhe ko që Deda po kërkon diçka të qasit për të nderuar miqtë sa po ardhur, jashtë ata nuk i qëndrojnë do të ndimit për të provuar raki në Dedës. Përja zëmojë mirë se u bashku me falem i zoti shpis! Turitnera i zoti shpis! A, dida dhe... Turitnera! A, dhe këzurë. Jo të duke ishte. Animofë. Së të këtë marë dhe rrugë. Jo, lejo të mverë zotit. Po ashtë malin zëtë mos të ulimet kur e gërim. Ta shti mirë, në fakt, në këna i të keshë. Po zëtë në bënë e prejnë. Se feja ju e nuk lejën veç i gërue. Se ki deshte pas 2-3, u kom shkuet dhe qa kom e bota shumë. Do është pak të një shkuet një ati. E, pa një është. Se se ndrove fejnë mërë burë, ta zgjidhje këtë dëshirë? Këna ikë, në këna ikë, pej molleve, në këna dollë këtë, qak mos më rënu fejtë, ashtë më rënu për i grua fejë mësjeshen. Si avlenë, do me thënë. Mësjeshen. A ma më i rakët pas ka metë? Më ndetë kur e gërimë. Pa e përmonde? Pa tje... E se për teleshikusit, do me thënë. Po fjolla duka gjinë, prika ka hartë. Në më t'kallëzua. Pa. Në më t'kallëzua ka t'vetë. Jo, shka këtë e vetit. Po pra, të vërtetën. Dikur... Shumë opcione i di, po... Pa, dikur... Kur ashim Shkodës, edhe... Kur ullëshin këta, thënëshin duken si gjinë. Duken si njerë, gjinë dhe më hanë njerë. Duken si gjinë. Gjin, do më thonë në absurdin dire, se gjin nuk janë vetëm njerëz, janë edhe gjin. Jo, ja, duken. Për shembull, ti dukesh si gazetar për shembull. Dukesh si intelektual. Edhe këta janë duken si njerëz. Dukesh si gjin, a din çan gjin? Si gjin, gjin. Gjin, a di çan gjin? Njerë. Ja, gjin, gjin. Fjalë gjin. A kam gabim? Ja, ja. Gjin edhe un dyshoj te gjindi. Ja, ja, a pyete mua atë. A pyete mua atë. Gjin më, kë ndal gjin? Duken si njerëz. Dan gjin. Yes. A gjint. Gjint. Këndal gjint. Po, gjint një, po. Qyre, tu kanë jetua para 400 e sa vjesh, 500, rrët 500 vjesh. Gjintet. Njerëzit. Edhe kanë tonë në përshpela. Gjintet. Ta morin morë, po. Gjintet në përshpela. Qyta është përshamu, shpja me 3 hra djekë, gjithë kjo shpijë. Shkurt, a i baj pasur dit? Unë kom pasur një në më të mollë, kom shpet në ure. Një duhe, një ato, unë të në pasur një, kujtë shkojnë ma tjetë në tjetër, që marrë me vete, unë. Ne do të shkëputemi nga ditnika, miku ju një mirë, që nuk i ka lën pas dore zakonet, dhe do të vijon në rrugën drejtë breg lumi. Por, vijim si në rrugës, në ndjekit të shtegur theth lumi shalës, do të arafejmë në emisionin e ardhshëm. Dhe pas këti reportajji që soli pjesën e partë të shtegu thedh lumi shalës, unë do doja për këshërin e dhe gjithë teleshikuesit, gjithë atyri që kanë dëgjuar, që në datën 15 dhe 16 qëshorë në Bogë do të realizohet për herë të parë festa e qobanit, do doja dhe sidhja për këshërin e dhe gjithë atyre që janë në dilemë nëse duhet dhe shkojnë apo jo, pa tjetër që duhet dhe shkoni. Është i program njërë zakonisht i pasur që mbështete kërësisht e tradita e qobanve të zonës, e kulotave. Ka konkurse pa fund, ka panajire jashtëzakonisht interesant.
Këto më mirë se askush tjetër thuhen nga menaxherja e këtij aktiviteti, zonja Rita Shkurtaj. E kemi intervistuar pikërisht në lëndinën ku do të mbahet gjithë aktiviteti dhe detajet do t'ju bindin që të mos e humni kurse si një festë të tillë. Është thjesht zakonisht e bukur. Unë ju ftoj që asnjëri nga ju të mos e humbas, nëse nuk mundeni përgjatë 2 ditë, të paktën zili datën 15 dhe 16. Disa mund të thonë, jo po është ndeshja në datën 15, disa të tjerë do thonë që është festa e Bajramit në datën 16. Shiko, ka zgjidhje. Ndiqni këtë speciale dhe do të merrni informacionin e duhur që të mos ju humbisni asnjërin nga gjithë ato që pëlqen ju. Turizmi Buni dhe Kulla e Bajraktarit, me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, në bashkëpunim me fermerët dhe blegtorët e zonave alpine, shoqatat kulturore dhe artistët e artit burimor rrëz Alpeve Shqiptare e jo vetëm, në kuadrë të nismës Transhumanca, identitet kulturor kombëtar, e mbrojtur nga UNESCO, organizojnë manifestimin kulturor dy ditor, Festa e Çobanit mes malësorve të Bogës, 15 dhe 16 qershor 2024. Lidhur me këtë organizim, ne kemi përgatitur një speciale me organizatoren Rita Shkurtaj. Kur vjen në bokë të mbushen mushkërit me ajër, është një kënaqësi e arzakonshme kur mendon se sa janë temperaturat tu dhe sa janë në shkodër. Por ne nuk do të vim kësaj radhe vetëm për temperaturat, për këtë pejsazh të mrekullueshëm që është rreth e rrotull nesh, por ne kemi një arsye më të fortë për të ardhur në datën 15-16 në bokë. Arsyeja që na bashkon për të mbledhur në bokë është fakti që me datën 15 dhe 16 do organizohet një aktivitet kulturor festiv që përkon me daljen në bjesht të bjeshkatarve të cilët dalin me bagdin me gjën e gjallë për të kërkuar kullotat të reja për mbashtimin e bagdive edhe për qëllim shëndetësor. Nuk e kemi pasur ndonjëherë këtë festë dhe është mundësia për ta filluar dhe për të startuar për herë të parë pikërisht këtu në Bog. Pse është e nevojshme këtu në Bog pikërisht kjo festë? Fakti që do të festohet në Bog ka një domethënie shumë të madhe, sepse agroturizmi në Bog, sidomos agroturizmi e Buni i Bajraktarit dhe Kulla e Bajraktarit, e cila në një farë mënyrë demonstron atë jetën mbaritore të bjeshkatarëve dhe malësorëve, rezidentë që janë të ngulitur në bjeshkët e malësisë së madhe, krijon premisa për organizime të tilla kaq mallështore, të cilat do të marrin për masa kombëtare për sa i përket Transhumancës, e cila së fundmi ka hyrë në UNESCO si një trashëgimi kulturore, mund ta themi ndërkombëtare, për sa kohë kjo vjen në një farë mënyrë e përmbledhur ose e gërshetuar me këtë rit baritor në pellgun e Evropës. Janë krijuar përmisat që të organizohet në okol të Bogës. Bravo. Aty ku ndodhemi dhe në këtë moment pikërisht e lëndina ku do bëhet festa, përmasat e saj janë fantastike, imazhi është i mrekullueshëm. Bjeshkatarët vetëm do festojnë apo është një festë gjithëpërfshirëse? Atëherë kjo është një festë gjithëpërfshirëse dhe ajo që vlen të theksohet, tashmë malësorët janë të mirë përfaqësuar në UNESCO me dy trashëgimi kulturore që është bjeshkimi edhe xhubleta. Janë dy nga vlerat më të larta kulturore që kanë ruajt dhe kanë trashëguar në breza deri në ditët tona malësorët, dhe kjo festë vjen si një triumf i kësaj vlere kulturore që u vlerësua nga UNESCO si trashëgimi botërore e mbrojtur, e cila në një farë mënyrë do të krijojë edhe atë zinxhirin e turizmit, zhvillimit të turizmit kulturor, turizmit malor, turizmit sezonal veror e dimror. Turizmi malor do të jetë i mirë prezantuar edhe me jetën mbaritore të bjeshkatarëve. Ka nga ata teleshikues që po e dëgjojnë festë të bjeshkatarëve. A kemi ne ende bjeshkatarë që meritojnë të bëjmë një festë? Në të vërtetë, kudo ku ka kope bagtish, ku ka një bari që ruan akoma bagtin, të gjithë dalin në bjeshkë. Në një formë apo në një tjetër, ata janë munduar me stërmundime ta ruajnë këtë rit për shkak edhe të nevojave për kullota të reja, për kullota të boshme dhe as më tepër për një misht
Përsa i përket këtij organizimi, kësaj feste do të jenë përfaqësues të të gjithë barinjve të Malësisë së Madhe e jo vetëm, të cilët fal këtij organizimi kulturor do të kenë mundësi të prezantojnë edhe veten, edhe kopjet e tyre, fermerë të cilët do vinë të prezantojnë edhe racën autoktone, risi në Malësisë së Madhe që do të jetë edhe konkursi për prisin e kopës. Dhe ka ardhur momenti që ne ti tregojmë të gjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur se për shembull është njëri nga Tirana, për shembull, nga Saranda, atje ku do të shikojnë këtë speciale dhe do marrin informacionin e nevojshëm. Edhe do thotë, nëse vijon atje i bie data 15-16 që është e shtunë dhe e diel. Çfarë do gjej unë aty? Çfarë ka programi 2 ditë që ta di? Ja vlen mundimi për të ardhur. Do argëtohem më sa ju pretendoni se do argëtohemi, pra si do shkoj? Le të flasim pak për programin. Atëherë për sa i përket programit, do të jetë aq i larmishëm që do të plotësoj të gjitha shijet e artit ose të gjitha ato pritshmëritë e personave të cilët kanë në ego për të pa diçka nga trashëgimia kulturore e malësorve dhe jo vetëm, për etnokulturën që do të jetë shumë e pasur dhe shumë e mirë përfaqësuar në këtë festë, në këto 2 ditë feste, e cila do gërshetohet edhe me ritet e dasmës. Unë do doja përkëshirin e gjithë teleshikuesve, janë edhe agjenci turistike të cilat mendojnë që mund ta parashtrojnë si një paketë dhe janë ditën dispozicion, e di që koha është pak e shkurtër, por nëse i themi të paktën pa i shpjeguar se duam t'ju lëmë surprizë, vetëm pikat e programit. Në ditën e parë të gjithë të pranishmit do të kenë mundësi të shohin live atë ritualin e daljes në bjeshk të karvanit të baktive. Fillon rreth mesditës se në një herë një kohë ka kanë paracaktuar që të mritja e bjeshkatarëve karvanit të baktive të jetë diku në mesditë që pjesa tjetër e ditës të shërbejë për të rregulluar banin, por edhe për me siguruar fjetjen e baktive. Pra në cilën orë duhet të asistojmë ne këtu nëse duam ta ndjekim këtë? Rreth orës 11:30-12 do të më kanë. Pra në orën 11, rreth orës 11:30 ne fillojmë. Ka disa sekuenca që lidhen me jehonën e çobave, do të jenë disa rituale që a, janë si në kohë të vjetra, Rita. Si në kohë të vjetra. Do bëjnë nga ato thirrje kështu. Patjetër. Oh, patjetër. Karvanet që kanë ardhur kanë prumë vete bazën materiale me të cilën do të pasurojnë banin, çobanin dhe çobanishat që nën kuptohet atë jetën mbarritore dhe do pasurojnë banin i cili do të jetë një dban muze. Ne do të kena edhe konkursin i cili lidhet me trashëgiminë e racës autoktone të baktive të gjithë së gjallë në Malësisë së Madhe, në bjeshkët e Malësisë së Madhe e jo vetëm, të cilët do të vinë në përmjet prisit e kopes, i cili do të jetë një demonstrim skenik që do të bëhet me një vatë të improvizuar, dhe aty ajo juri caktojnë si thuash kush është fituesi. Për sa i përket fituesit do të ketë edhe një vlerë monetare simbolik, do të zgjas diku rreth orës 15 deri në orën 15:30-16. Pastaj do të kena programin e madh festiv me motive baritore, dola mbjeshk se erdhi vera, ku do të performojnë live dhe do të ndezin atmosferën festive këngëtar të suksesshëm, ikonat e artit burimor, Nicole Nick Prenla, Vida Kunora, Zev Vega, grupi folklorik Besa e Trieshit, ansambli Rugova, shoqata kulturore Logu i Bjeshkëve, grupi artistik Fidanishtët e Folklorit, shoqata kulturore Jehona e Kelmenit, e shumë artistat të tjerë që mund të vinë vetëm, valja nusës ose këcimi logut, do të jetë një gëshetim kulturor mes tyre në mënyrë që të përfitojnë dhe ta shijojnë të gjithë. Ky është një program që do të zgjas deri në orën 8 të darkës, e cila pastaj do të kemi edhe darkën festive, darka festive. Është një darkë me gatime tradicionale, e cila shtrohet, domethënë, në formën më origjinale të jetës baritore. Mund të jetë në sofra, mund të jetë në formë pikniku, për sqaruar për publikun në do të jetë gërshetim kulturor edhe mes bujtinave, por edhe mes bizneseve që punojnë për sezonet verore, pra të cilët do të ofrojnë edhe gatimet e tyre, por njëkohësisht do të jetë në një formë panajgërit, kur do të krijohet mundësia për të shijuar edhe gatimet, për ta provuar me punu ose me gatu vet, pra do të jetë për shembull, marrim një shembull mishi në krane, është një gatim që mishi i një merret aty, domethënë blihet, përpunohet domethënë nga vet, domethënë me sasinë e erëzave, krypnave këtu, dhe piqet në zjarr ose në zgar që janë do të improvizohen në një formë banketi ku mund të provojnë
mundësin, do të kenë mundësin të gatuajnë vetë. Kësheshi këtu, në orën 20, do me thanë rrëth orës 8 e darkës, do të jetë ndezja e zjarëve. Ndezja e zjarëve në nënkupton atë jetën e vërtet baritore. Dhe pasaj darka këtu në nyje, shpesojmë që dita të jetë fantastike, mos harroni Xhokoventut, të se në shkollë dhe vërtet edhe në Tiranë, në gjithë Shqipërinë është nxehtë, po këtu xhaketat, ja unë tani kam marrë një xhaketë shumë freskë, dhe dielli është akoma shpresë. Këtë shanse. Me datën 15 në dark ne kemi ndeshjen Shqipëri Itali. Po, se është edhe ky problem. Si t'ja bëjmë neve? Sa to dikush jam në bog mbeta pa parë ndeshjen. E kemi mirë mendu dhe këtë pjesë. Mm-hmm. Pjesa skenike do të ketë monitor të madh, ku të gjithë do të kenë mundësi ta ndjekin live. Ne kemi edhe kuvendin e çobave. Janë rreth zjarreve. Ata do të kenë mundësi të tregojnë ngjarje, histori, bestytni që lidhen gjithmonë me jetën baritore, por edhe me trashëgiminë kulturore. Në orën 12 kemi mbylljen zyrtare të ditës së parë, ku e kena quajt me bujt në konakun e çobanit. Organizatorët kanë kriju mundësi strehimi, ku do të vendosen disa çadra, përveç mundësis për me bujt në kullën e bajraktarit, në bunin e bajraktarit, do krijoj kushte me jetu në natyrë. Dita e dytë do të filloj me gostin e sofrës së Nadjes, ku do të jenë të gjitha gatimet tradicionale. E gjitha do të shoqërohet për shembull në tingujt e fyllit. Kjo zgjat nga ora 8 deri në orën 10. Çelja e aktivitetit festiv të ditës së dytë fillon në orën 10. Ktu kemi përshëndetjet e organizatorëve, të ftuarve të rëndësishëm, të cilët do të jenë përfaqësuese dikasteve më të larta shtetënore, por edhe ata që janë për shembull që do të jenë të ftuar special për sa i përket aktivitetit. Moderatoria do të prezantoj edhe panajirën e pasur të me produkte vendit të personalizuara nga puna e duarës së çobanit dhe çobanishës, bylmeti dhe biodiversiteti i gatimeve tradicionale. Kemi gostia e çobanit. Kena gostin e çobanishës, e cila përsëri do të jetë lidhet me punën dhe aktivitetin e çobanishës. Kena kara mjalta në gjethen lule. Kjo përkon me atë momentin kur nxirret mjalta nga hojet. Do të jetë e mujton për të gjithë ata që kanë dëshirë të marrin diçka me vete, do të jetë shtrajca e çobanit. Një farë mënyrë për me i dhënë edhe identitet aktivitetit, por shtrajca e çobanit do të jetë një pasuri me vete, e cila do të përveç se ka logot e organizatorëve ose agroturizmit, do të ketë mundësi të marrin me vete edhe disa nga produktet e bylmetit, të cilat do të jenë të ambalazhuara dietë rice me logo, pagesë minimale, por që të kenë mundësi të marrin diçka me vete nga këto aktivitete dhe ta kenë dashijon. Ta kenë edhe pjesë të shijimit. Atëherë kena dhe çeljen e banit mozep. Duke qenë se kena disa rituale dasme, sigurisht që do të lidhen edhe me banin dhe kjo na imponon që ta vëmë dosim afër skenës. Ajo që është thirrja më e sensibël ose ajo thirrja më e drejtë për drejtë që mund të bëhet atyre që kanë dashamirësi ndaj vlerave kulturore, trashëgimisë kulturore, pjesëmarrja në një aktivitet të tillë i bën ata që të kuptojnë ose ta vlerësojnë edhe më së shumti për sa i përket jetës së baritore dhe pse ka vlerë jeta baritore, vështirësitë që kanë, por edhe gëzimin e jetës që bëhet nëpërmjet këtyre riteve kësaj feste. Të ardhurit në fest, ju mundson të gjithë të pranishme ta shohin nga afër jetën baritore e cila përkon medaljen e bjeshkatarëve të fundit që vijnë. Në atë kohë kanë ardhur nga bregu i Matës dhe kanë gjetë bjeshkatarë të cilët kanë kanë më afër edhe gëzimit që të jep kjo fest për të mbritjen e tyre shëndoshë mirë në të banë, me gjanë gjallë, me familjarët e tyre, me karvanet e tyre dhe mbritja këto shënon një ditë feste. Prandaj, mos haroni, data 15 dhe 16 qershor, të gjithë së bashku, le të vim në bog dhe të bëjmë pjesë e fest. Jeni të mirëpritur, ju garantoj unë edhe Rita dhe gjithë stafi organizativ se do të kaloni me të vërtet shumë bukur dhe do të mbeten dy ditë të mrekullueshme, shumë të vlefshme në jetën tuaj, edhe do të mësoni edhe do të argëtoni, të dyja njëherë do të plotësoni pikërisht këtu në okol të bogës. Prandaj, data 15-16, ju mirëpresim. Faleminderit Rita. Faleminderit ti. Të uroj punë të mbarë. Faleminderit. Edhe aktivitet sa më të bukur. Shpresoj të na shkojmë bar dhe në kuadër të pritshmërive të jemi të suksesshëm në pëlqimin e atyre që do të jenë të pjesëmarrës. Ajo që është e nevojshme të jetë pranishme është gjenerata të reja, të cilët në një farë mënyrë janë ata që do të ruajnë trashëgiminë kulturore që ne do ta trashëgojmë në breza dhe ata vetë do ta ruajnë
këtë trashëgimi kulturore e cila ka kanë jetike ekzistenciale, blegtoria dhe bujqësia kanë kanë dy degët më të rëndësishme të ekonomisë me cilën kanë jetu, kanë bjetu dhe janë për shtatë më smiri jetës. 15 dhe 16 qëshor 2024, të gjithë të festa e Çobanit me smalësorve të Bogës. Dhe pas kësaj speciale ne kemi mbritur në fund të emisionit Pusho Shqiptar që unë ftoj të gjithë teleshikuesit që na kanë ndjekur, ashtu si në pjesën e parë ku kemi transmetuar pjesën e parë të shtegut thet Lumin Shalës, së vazhdojmë të na ndjekin edhe në pjesën e dytë të emisionit që do të shfaqet të mërkurë në arshme në orë 21:00 në këtë ekran. Dhe nga tjetër në pjesën e dytë ne shfaqim edhe një special një informacion të hyrë për të gjithë ata që dëshirojnë që në datat 15 dhe 16 qershor të shkojnë tek festa e Çobanit që mbahet në Bogë. Një festë që organizohet në kujdesin e Kullës së Bajraktarit, por edhe Ministrisë së Mjedisit dhe Kulturës. Ritransmetimin e emisionit do të keni mundësi ta ndiqni ditën e njëjtë në orën 15:30, ndërkohë ju lënë në shoqërinë e programeve të këtij televizioni. Bashkë natën e mirë.